Kosov kanë parë një gjë të bukur, kanë parë qytetarët e Tiranës që kanë ardhur me shumë gëzim, kemi një mbështetje shumë të madhe dhe kjo mua më gëzon. Të tjerat janë fjalë pastaj. Protesta sa ka nisur. Se ku do vej, se si do vej, se do vej këtë kemi për ta parë rrugës. Atëherë përjetimi i parë ishin birucat, ishin prangat, ishte dhuna fizike. Edhe thash sa i rrezikshëm pas kom qenë që po vjen Renea, grupi gatshëm, FNSH-ja, dreqi i biri. Edhe ku e pash vetën mjekrën time dhe fytyrën time në tokën e pedonales, thash çfarë po bën më se s'kam bëj gjë. Thjesht aktivist jam edhe gazetar, edhe aktor. Edhe ku vjen puna, këtu përdhosen edhe këtu përdhunohen të gjithë artistët. Ratë të parë kauza është të bëjmë drejtësi për teatrin e shëmbur në mënyrë totalisht antiligjore në shkelje të kushtetutës, madje duke shkelur edhe drejtat e njeriut. Ne nuk mund të tolerojmë që në përmjet saj dhune fizike dhe juridike të legjitimojmë të lloj cilje politike. Ne do të reagojmë, ne do të protestojmë deri në largimin e këtyre që shëmbën teatrin, po njëkohësisht deri në mundësimin e restaurimit të teatrit. Teatri Kombëtar u shëmb në bazë në vendimit të Këshillit Bashkiak të Tiranës, i cili është bazuar kryetut nga fillimi deri në fund, te një ekspertim i Institutit të Ndërtimit i datës 13 të këtij muaji, i kryer nga 5 ekspertë, nga të cilët dy kanë qenë në ekspertimin e 2018-s, ndërsa tre janë ekspert vendos rishtas, i cilët nuk kanë ardhur ta vizitojnë fizikisht dhe të bëjnë një ekspertim fizik. Pra ata janë shprehur për qëndrueshmërinë e objektit, pa e parë objektin. Pra le të themi më thjesht për qytetarët. Ata janë shprehur për cilësinë e kolonave, pa e parë kolonën. Për këtë është bërë një kallëzim penal ndaj tyre dhe nga ana e Bashkisë Tiranë u procedua përmes policisë së shtetit me shëmbjen, pa e pritur një hetim të çështjes. Gjithashtu gjykatë kushtetuese janë dy kërkesa për çështjen e teatrit kombëtar, të cilat mungesë gjykatës kushtetuese nuk janë gjykuar, por kjo është për fajin e qytetarëve. Pra kemi një arbitraritet nga fillimi deri në fund. Kjo nuk është çështje një godine apo çështje shijesh estetike. Kjo është çështje shtetit të së drejtës. Pas sulmit që është bërë ditën e djeshme brenda ambienteve të teatrit kombëtar, janë arrestuar disa aktivistë të lëvizjes botëndosje qendra në Shqipëri, me shtyre Megi Mustafa Raj, Arnen Sula e të tjerë, të cilët më vonë janë lëruar për gjatë ditës, ama për gjatë përplasjeve të ditës me policinë, Bojken Abazi, drejtori ekzekutiv i lëvizjes botëndosje qendra Shqipëri, është arrestuar. Kemi marrë njoftimin se do mbahet me urdhër politik i arrestuar për 72 orë. Mund të them që ka qenë një nga protestat më të mëdha që ka bërë teatri, sepse pashesh sot a objektin e tij. Një pjesëmarrje e zakonshme, ishte jam shumë emocion të ngjitesh si për të shifje gjithë ato mbështetës për këtë kaozë të cilë zgjati 27 muaj brënda sheshit teatrit dhe sa doli ashti për të vendosur këtu para skenës krimi që u krye mëngjesin e datës 17 maj në bastisjen dhunimin dhe shkatrimin e objektit teatrit kombëtar. Do jenë protesta me një ritëm, do jenë ritmike dhe në vazhdushme dhe solidarizimi dhe bashkimi gjithë shqiptarve për t'i dhënë një dimension të ri protestës qytetare tani më, bën në fund për të dhënë mesazhet që politika dhe partitë nuk na i japin dot, ato që ato nuk na i përfaqësojnë dot, ne duhet ta themelojmë vetë një model të ri proteste në rrugë, në shesh, në qytet.